A e keni provuar ndonjëherë cigaren fshehurazi kur keni qenë i vogël? Jam djallëzorëm. Djallëzor? Jam i famshëm nga djallë, pse, çka ke? Me qenë se jeni djallëzor, e ke pinë ndonjëherë cigaren fshehurazi familjes? Nuk pi fshehurazi asgjë. Për dira se jam djalli vetë, onë t'pi dhe ty, edhe t'i alkohol për mu. Historia e me është vetëm thera njëzve. Kjo është botë malkume, besimi nuk eksiston. Po është një histori me alkohol nëse cigare? Alkoholin, vetëm seksi, vetëm. Alkohol dhe seks dhumë, asë gjatë tjede. Ja shumë e bugër, edhe t'i yulli, ja shumë i bugër. I bo seksi, a me tojnë i bashkë? Ku maj menur në alkohole, cigare, sa kanë pi shqiptarë, dhe mësat së të me pi nga të gostat për ditë për natë. Pa, pi nga he ku kam nejë rast, ose ku maj e më nejë shak, që më babu dhe dha, hajtë pi, thot, e pi teke, përsa i tërheq vete, ja. I ba dy, i ba tre. Jo. Final round, fight! Do jetë gjatë. He? Do jetë qa mendimi ke për stresin. Stresin? Unë jam i miku për stresin, edhe me kohëm. Edhe me kohëm. Se këto ku jam në të nënë dhe kam edhe doktoreshin time, me kohëm për stres. Këta e qonë i saliut, lushës. E ata e qonë i mirë. Aspo duk në bad boy, heja! Aspo duk në bad boy, heja! Shë histori ka me pizzë ga? Sa dush? Tregoj një histori. Qa histori tregoj në më? Kërke që një vogë. Që në moshëm 8 vjeç. 8 vjeç? A t'kapi në njërë babaja për jo? Mamaja. Si reagoj mamaja kur t'kapi? Një plam mënda zjatë dhe... Për një plam! Vazhdoj t'a pje prapa po? Sa dush, më shumë. Vazhdoj në pina koma. Në cigare në dorë. As po duk në bad boy, heja!